Përshëndetje Kran. Përshëndetje Dini, përshëndetje të gjithë shqiptarëve që po na ndjekin në këto momente. Hajde Kroni, hajde. Jemi këtu në pjesën e jashtme të ringut të Big Brother VIP Kosova. Dhe për sfidën e parë të tij në shtëpinë më të madhe në vendin tonë. E ftojmë në skenë të pamposhturin në sfidat e kaluara në jetën e tij. Kroni, e prezantove për mrekulli Burim Vatovcin, tamam si arbitrat e boksit. Mirë po, me kë deshet Burimi? Burimin deshet me një bokser, ai është lindur në Gjermani, ka debutuar në boksin profesionisht në vitin 2023, ka 3 fitore, 1 nokaut dhe 0 humbje, në kraun tim të djathë e kam Drillo! Do ja veç një pytje mja bo Burimit. Me një bokser profesional, 3 fitore, as një humbje, knockout, qka për e të këti dueli u përëm? E për e të humbje, këtë djali. A jemi gati? Unë e kam këtë djali, qka se për e të përset? A jemi gati? Tani të ndëruar miq, luftëtarët janë gati. Të pranishmit në oborrin e Big Brother janë gati. Miliona shqiptarë anë mban botës që po na ndjekin janë gati. Është ky momenti kur duhet të filloj lufta. Let the fight begin! Kroni, raundi I parë përfundoi. Përfundon raundi I parë. Endërsa kjo luftë është para portës, zgjas vetëm një moment. Vetëm një raund. Gjyqtarët tani më përderi sa luftëtarët po bënin luftën e tyre kanë dhënë vendimin. Dhe bilanci I Drilonit prishet. Ai ka barazimin e parë në karrierën e tij. Një barazim.